Po, Almeda, pse e kemi kaq të vështirë ne që të gjejmë se çfarë duam vërtet? E kemi të vështirë në Ada sepse në kulturën se si ne jemi rritur në familje është folur shumë pak, është lënë shumë pak vend për të procesuar situatat e vështira dhe për të folur për emocionet e vështira. Ne edhe sot a keni dëgjuar njerëz në përditshmërinë tuaj që thon dikush po më jepte, po më tregonte një ngjarje të trishtë dhe unë nuk dija se si të reagoja, nuk dija se si të sillesha. Ne kemi shumë të lehtë të menaxhojmë situatat e mira, por shumë të vështirë për të menaxhuar veten në ngjarje të vështira që na ndodhin. Sepse e para na ka munguar edukimi emocional në familje. Jemi mësuar të marrim kritika shumë të forta kur nuk ja kemi dalë dot mban në shkollë dhe asnjëherë nuk është vënë fokusi të pyetemi po mirë ti si u ndjeve kur kjo gjë të shkoj keq. Çfarë përjetove, si mund të ndihmoj, çfarë do kishe bërë pas, çfarë mësove për vete nga kjo situatë kur gjërat nuk shkuan mirë, çfarë do kishe ndryshuar, duke qenë se ne nuk edukohemi, po mësojmë që t'i shmangim këto situata të vështira, i shmangim si fëmijë për shembull sjellim mos të tregojmë që kemi marrë një notë të keqe tek prindrit, apo mos të tregojmë që dikush na bullizon sepse kemi frikë që edhe prindrit pastaj do shndrohen në vetvete në bullizuesi tan duke thënë ti je i pazotit, je i paaft si nuk e menaxhon dot ti këtë situatë të vështirë.